Për shtëpit, bizneset dhe tokat bujqësore që u dëmtuan gjatë përmbydjeve të viteve 2010-2011, nuk ka asnjë vendim të Këshillit të Ministrave për dëmshpërblim. Kjo është përgjigja e prefektit Qarkut Shkodër Paulin Radovani, i cili thotë se vendimi 842 i qeverisë për cilin pretendojnë banorët e përmbydur që po protestojnë prej kohësh, përfshin vetëm orendi shtëpiake dhe asgjë tjetër. I detyrohen për listën e miratuar për Këshillin e Ministrave edhe 2.400.000 euro. Për ametet për të likuidu edhe 34% në shumë. Cila do t'ishin në rrugt, në rrej që t'i jepen pojët, po ne mas du të nërtuat një bëqim paketet. Ka tre vlerësime për damet e përmytjeve. E para është tja listë që pa thamë që është me vënes për dajtë shkumjes për likuidim. Listë e dytë e bizneseve për 260 biznese, që me vendimin e qeverisë të asaj kohë, ata janë njoft vetëm 4 biznese, tjera si që shini i keni 0 tana. Për dhe e sa shko një vendim qeverijet nuk ka dhe zbatim kësaj, si të të marrën kja rrug nuk e di. Pra, sot eksisten vetëm një vendim qeverijet, për dy tjerat nuk ka hiq vendim e qeverijet. Edhe ashtë e vërtet që kërkush për i nesh nuk merët në këtë punë se nuk e nasi letat miratume për i kërkuj. Për baneset, për mobiljet, për këta, për bizneset, nuk ka asnjë miratim qeverisë 2011. Nuk ka miratues një qeveri deri më sot. Për shtëpia dhe toka kujtore nuk ka vendim qeveri. Nuk ka vendim qeveri. Protestat e banorëve të përmbydur por të padëmshpërblyer, prefekti Radovani i quan. Protesta është e ligjshme edhe për ishpunart, edhe për persekutum. Tonë me janë të ligjshme, por kur janë mundësit me i plotësu. Për shkak është e ligjshme. Prefekti, protestat e banorëve të përmbydur i quan edhe politike. Nuk duhet politizuar shumë problemi për mytjes, duhet me kërku me marë pa se nëse e këthem politike, atëherë bëm autogol. Se qëveri janë 2011 e një shumë zej me 0 tonë të përqës përbale, me jam e lgojë njëzë mi thonë për ju në plek edhe s'ka leta kënë, s'ka leta kërkonë, 0 janë, jeku i keni. Ndërsa prefekti Radovani doli në këtë konferencë për shtyp ditën e premte, banorët e përmbydur të Shkodrës do të protestojnë për dëmshpërblimet e padhëna, pikërisht përpara prefekturës dhe për cilat Radovani u shpreh se s'ka vendim të Këshillit të Ministrave.